Arbana Osmani merr një ofendim nga Olta Gixhari live në Big Brother VIP Albania ditën e djeshme në Prime. Ajo I thot Arbana Osmanit kriminele. Ja arsyeja pse nuk do e lejonte të merrte gjërat dhe të futej në burg. Arbana Osmani thot me shaka: "O Zot, më ruaj qetësinë dhe mund me këta banor." Sigurisht që kjo pjesë është bërë mjaft virale, është bërë meme kudo në rrjetet sociale sepse Olta Gixhari edhe herë tjera është munduar të flasë me tone të ashpra zëri kundrejt moderatores Big Brother VIP Albania, opinionistëve Jacqueline Lekatari, ku këtë të fundit është pezulluar për të dhënë mendimet e saj kundrejt Oltës dhe Arbër Hajdarit, sikundër dhe banorëve të tjerë të shtëpisë më të famshme në Shqipëri. Kjo për faktin e vetëm se Olta Gixhari ndjen veten mjaft superiore ndaj të gjithë banorëve, prandaj mundohet në çdo mundësi t'u jap atyre këshilla dhe të mendojë se ajo është më mirë se ta. Ajo mbase mund të ketë patur me shaka fjalën kriminele, por si është marrë ajo në sytë publikut, si diçka të cilën dëshironte të merrte hak.